Gjatë këtyre ditëve në qytetin e Gramshit, krahas aktiviteteve sportive, bashkia e qytetit ka nisur edhe sezonin e shfaqjeve artistike. Trupa amatore e teatrit të kukullave, e organizuar nga Pallati i Kulturës Tomar Prifti, ka dhe një shfaqje artistike për vogëlushët e qytetit, në ndritimin e koreografit e Lidon Brahimi, si dhe të regjizorit Edmond Osmani. Kjo shfaqje u përcoll në pedonalen e qytetit, e shoqëruar edhe me këngë dhe karaoke. Për rreth 2 orë artistët amatorë sollën vogëlushëve jo vetëm spektakël, por edhe kënaqësi. Është hera e parë që në qytetin e Gramshit, pas periudhës së vështirë të COVID-19, nisin aktivitetet kulturore për banorët e të gjitha moshave. Është planifikuar që në ditët në vazhdim dhe gjatë muajit gusht, në kalendarin e hartuar nga bashkia e qytetit, do të ketë edhe koncerte të tjera me pjesëmarrjen e artistëve dhe këngëtarëve nga qytetet e tjera të vendit, si dhe koncerte nga grupet e huaja që gjatë turneve të tyre në Shqipëri, do të ftohen edhe nga bashkia e këtij qyteti. Në këtë koncert që u dha mbrëmjen së mërkurës në qytetin e Gramshit, vlera të veçanta patën edhe këngët e vallët e interpretuara nga vogëlushët dhe të punuara me shumë mjeshtëri nga Ildi Bora dhe të Pesi Hoxha.